Përshëndetje YouTube-i, si jeni? Mirë se erdhët në një vlog të ri. Sot është e premte dhe unë mund të kem diku te 4 ditë që nuk filmoj fare. Kanë qenë 4 ditë pak të ngarkume dhe të ngarkume jo me gjona që mund t'ju tregoja ju dhe gjona të bukura. Thjesht kemi pas disa punë tek shtëpia, dje për shembull kam qenë gjithë kohën kështu e bllokume komplet, as telefonin se ngreja dot sepse isha gjithë ditën me çunin dhe me gocën e motrës dhe aty e kuptova sa e vështirë është të kesh 2 fëmijë. Madje atë po i thoja burrit që me këtë që kalova sot, mendoj ta shtym goxha më shumë bebin tjetër, se mosha çunit tim që të kesh dhe një bebe në shtëpi është shumë e vështirë me u përballu, sepse Odi është një moshë tani që duke qenë se nuk po e çoj edhe në kopësht dhe nuk e s'ka ku e djeg, ku e çliron atë energjinë e vet, donta çliroj në shtëpi shkreti dhe nuk ka faj fare. Ndërsa goca motrës është në një moshë që do një gjithkohës ta mbash në krah, ka fillu tani kërkon vëmendje, jo ta ndrosh, ta lash, ta shplash, ta ushqesh, të merresh me atë, ta hutosh, ndërkohë çuni nga ana tjetër bëhet akoma më bebe se sa ajo, sepse kërkon dhe ai atë vëmendjen, krijon pak fare kështu si xhelozi, edhe ishte shumë e vështirë, sepse këto kohë që ka lind goca deri tani ne kemi qenë të treja, domethënë e man motra, po që e ndihmoj dhe unë dhe mami dhe nuk është se kam rastisë ta maj gjithë ditën vetëm unë. Edhe për zotin ishte pak e vështirë, nuk e di se si ja kanë bë mamat tona, mamat e mamave, brezat domethënë që kanë kalu, nuk e di janë të forta, ose ndoshta jemi ne brez që jemi bë shumë për tac, jo ndoshta, po besoj se kjo është, po nejse, me këtë doja dilja që nuk kam pas mundësi të filmoj dhe nuk është se kam pas ndonjë gjë interesante. Pavarësisht se dje kur kam nejt vetëm me të 2 fëmijë do ishte një gjë shumë e bukur, një video shumë e bukur nëse unë ju tregoja si po ja kalojmë gjatë ditës, po ka qenë aq rëmuj shtëpia, aq rëmuj unë, domethënë ju betohem që se kam ngrej telefonin as me pa video vet, siç merrem unë me një video me një gjë kështu. Thjesht kam vënë televizorin te kukat që të shofi çuni dhe ja marr më shumë e gocën. Po sot jam më e lirë sepse motra erdhi nga Italia, se ishte motra bashkë me mamin në Milano dje. Prandaj i kam marrë vetë fëmijët, po gjithsesi jam kënaq shumë dhe sinqerisht më shtu jeta dje me të dy. Sado që ishte e lodhshme, është dhe shumë e bukur se kur mendon në fund ditës ato të qeshurat ose ato fytyrat e atyre kur lodh, se kanë filluar tani lozin dhe të dy. Odi mundohet bëj me qesh Mevin, Mevi qesh me gjithë shpirt, ne na shtohet jeta kur i shohim dhe është shumë gjë e bukur. Po sot vendosa të ri te shtëpia ime gjatë ditës, tani jam te shtëpia ime, jo te mami, sepse kam goxha punë për të bë. Se siç e dini, po e mbaj vetëm shtëpinë për momentin. Ajo zonja nuk është akoma në gjendje që të vi vazhdoj punën, domethënë të më ndihmoj, po gjithsesi nuk është se është shtëpi e madhe kush e di se ça dhe do mundom ta maj vetë këtë periudhë derisa të bëhet mirë ajo zonja dhe siç e pat e nisa me pjesën e aneksit, unë aneks e quj, po domethënë ne nga Shqipëria e mesme e quajmë aneks, po e di që shumica e quani kuzhinë ose dhomë ambient gatimi, nuk e di se si mund të quani, unë e quaj aneks për veten time. Ndoshta është gabim, po nga unë kështu do ta ngjoni. Atëherë, pastrova gjithë zonën e aneksit, pianurën, lavamanin, hoqa ato pjatat që ishin për të lajë futa lavastovilje, pastrova me ato letrat, ato që u tregova, që për momentin ato janë shpëtimi im. Pastroj çdo gjë me ato, pianur, lavastovilje, këpucët, zona ndryshme, se ajo përveç se pastron, ajo heq 100% dhe bakteret. Për shembull tavolinën e çunit ngrënjes, me atë e pastroj dhe momentin që kaloj një stres që e pastroj, po ta vendosësh dorën, ngec dora nga pastërtia, nuk është se rrshket se ka yndyrë ose ka pislliqe, ngec sepse është 100% e pastër dhe më pëlqejnë shumë. Kam kohë që po i marr,
po në bashkëpunim me The Pink Stuff, që është versioni past. Ata kanë fillu ta marrë shumë, por të dyja i bashkoj kur është keq puna, që është ajo zona e për shembull e pianurës me vaj, siç u tregova tani. Po në përgjithësi përdor vetëm letrat këtë periudhë dhe u super sugjeroj, janë kështu kanë format letrash të lagura, por shkruan ACE aty. Besoj se duhet t'i gjeni në çdo supermarket. Për mendimin tim merrni provojeni një herë, sidomos ju që jeni me fëmijë në shtëpi, dhe e di që jam e sigurt që do ju pëlqejnë. Tani, që mos zjatëm dhe shumë, do vazhdoj me pjesën tjetër të shtëpisë. Kam çarçafët e mi për të ndru, te dhoma, çarçafët e çunit, për të fshi pak me fshes korrenti dhe më e shpifura për mu, të merrem me rrobat. Laj rrobat, ti thaj, ti nxjerr nga tharsja, ti e kuros, ti sistemoj, ti palos. Për mu kjo është pjesa më e shpifur e shtëpisë, nuk e di për ju. I ka pra që mos vonohem dhe shumë që pastaj të mund të dalë t'i pi kafe me mamën. Unë si budallaqe që jam, mu shkrep në kokë që të ndryshoj prap modelin e dhomës çunit, se njëherë besoj se e mani mend që ndryshova. Ka qenë këtu kërvati, ka qenë këtë pozicion, dhe unë tani e kam vendos kështu, po mendoj ta ndryshoj fare, ta marr kërvatin, ta çoj këtu ku është komodina dhe komodinën ta vendos këtu. Puna është që na prishin pak punë këto sergjenat, po gjithsesi kam një gjon kokë dhe do ta bëj patjetër, po me shumë mundësi do më shkoj kot kjo, do t'i kthej prapë siç ishin, po unë që të ish fiksimin tim do ta provoj dhe do t'ja u tregoj. Më thënë ja siç është për momentin. Mos ta merrni re Romujo se është mëngjes, nuk është se jam marrë me dhomën e çunit. Çuni s'ka gjysore që është çu, po Romuja do rregullohet. Tani fiksojeni kështu dhe të shohim si do ta bëjmë. Ta bëj dhe kështu nga larg, që ta shihni tamam. Edhe ja ta provojmë. Përfundim, ja futa kot. Ja futa kot sepse kërvati këtu i prish shumë punë këtyre sergjenave. Kështu që unë do ta kthej siç ka qenë fillim fare, siç ka qenë projekti. Domethënë nuk do e lej as këtu, që ndryshova periudhën e vitit të ri, por do ta vej kërvatin këtu, ku ka qenë projekti, dhe komodinën këtu. Kështu që thjesht ta i hapa punë vetes. Edhe u di që nuk t'len me marru punët. 4. 5. Po normal stiqet e vetat flokëve. Kur ka pas flokët e gjata dikur. Se tani ja kemi hiq.
Thank